pak e habitshme duke pasur parashtysh se sa gjithnjë e komplimentuar për informacionin që ka pasur Izraeli, shërbimet sekrete dhe çdo gjë tjetër të dështojnë në këtë lloj mënyre dhe të ndodh diçka që ata realisht nuk kishin pikën e informacionit. Si mundet mos kishte inteligjenca izraelite informacion për këtë? Jo, kjo është pyetja që na dhënë të gjithve dhe na torturon të gjithve. Por, në këtë moment, gjendja është kaq e rëndë se ne nuk meremi me këtë pyetje. Është si një njeri që e kam plagosur rënd dhe ai do që të mbijetoj. Ai do të marri masat që të dalin nga gjendja. Pastaj do vin pyetjet. Ku ishin të përgjegjshmit? Çfarë ka ndodhur? Por ne është e pabesueshme kjo që ka ndodhur këtu. Edhe kjo dhëmb akoma më shumë. Por kjo është një pyetje që ne do t'i jap jo unë, kuptohet, ata që meren me këtë punë, por ne si popullat do kërkojmë përgjigje të kësaj pyetje të mërsisht të vështirë. Prej sa vitesh jetoni ju aty? 30. 30 vite, keni parë ndonjëherë situatë kaq të rëndë sa kjo? Jo. Jo. Asnjëherë. Edhe kur kanë qenë atake të tmerrshme, ka qenë shumë e rëndë gjendja, por jo kaq. Dhe numri viktimave të pafajshme që u kapën në mënyrë kaq të papritur, është një gjë që për ne, ndoshta vetëm në luftën e ditës së Kipurit, mund të ketë ndodhur, por dhe atëre ishte luftë midis dy ushtrive. Kurse këtu gjendja është akoma më e rëndë.